Turqia ka bërë një tjetër hap të rëndësishëm në përpjekjet e saj për të ulur varësinë nga importet e energjisë, me presidentin Recep Tayyip Erdogan, që njoftoi të dielën se është zbuluar një rezervë e re prej 75 miliard metra kub gaz natyror në detin e Zi. Ky zbulim është bërë në Pusin, Goktepe, në një thellësi prej 3500 metrash nën det dhe sipas presidentit turk pritet të ketë një ndikim të ndjeshëm në përmbushjen e nevojave të brendshme të vendit për energji. Me këtë zbulim do të përmbushim nevojat për gaz natyror të familjeve turke për 3.5 vjet, deklaroi Erdogan gjatë një aktiviteti të zhvilluar në Stamboll. Ai shtoi se kjo rezervë ka një vlerë ekonomike që shkon deri në 30 miliard dollar, duke e cilësuar atë si një zhvillim strategjik për të ardhmen energjetike të Turqisë. Ky zbulim i ri vjen si pjesë e një strategjie të gjerë të qeverisë turke për të forcuar pavarësinë energjetike të vendit. Turqia importon mbi 90% të nevojave të saj për energji, duke bërë atë shumë të ndjeshme ndaj luhatjeve të çmimeve ndërkombëtare të naftës dhe gazit, si dhe ndaj faktorëve gjeopolitik. Në këtë kontekst, eksplorimi dhe shfrytëzimi i burimeve të brendshme, veçanërisht në detin e Zi, janë kthyer në prioritet kombëtar. Ne nuk jemi më vetëm konsumator të energjisë, por edhe prodhues, tha Erdogan, duke theksuar se Turqia synon të jetë jo vetëm e pavarur në furnizimin e saj energjetik, por edhe një qendër rajonale për shpërndarjen e energjisë. Përveç zbulimit të fundit në Goktepe, Turqia ka filluar tashmë prodhimin komercial të gazit natyror nga fusha e madhe e Sakarya në detin e Zi. Aktualisht, prodhimi ditor në këtë fushë ka arritur në rreth 9.5 milion metra kub, dhe synojnë që kjo sasi të rritet ndjeshëm në vitet në vijim. Ekspertët turq të energjisë po punojnë për të integruar këtë gaz në rrjetin energjetik kombëtar, ndërkohë që investimet në infrastrukturë, përfshirë tubacionet dhe stacionet e përpunimit, po përparojnë me ritme të shpejta. Zbulimi i ri i rezervave të gazit ka gjithashtu rëndësi gjeopolitike. Ai rrit ndikimin e Turqisë në rajonin e Mesdheut dhe detin e Zi, ku rivaliteti për burime natyrore është shumë i madh, duke u bërë një faktor më i fortë dhe më i rëndësishëm në sektorin e energjisë. Turqia ka më shumë mundësi për të ndikuar në zhvillimet rajonale dhe për të negociuar me partnerët ndërkombëtar nga një pozitë më e fortë. Erdogan ka theksuar se vendi do të vazhdojë kërkimet për naftë dhe gaz në ujërat e veta, duke përfshirë edhe zonat ku ka pasur tensione me vende të tjera për të drejta detare. Ai tha gjithashtu se bashkëpunimi me kompani ndërkombëtare është i mirëseardhur për aq kohë sa respektohen interesat sovrane të Turqisë. Zbulimi i rezervës së re në Goktepe 3 përforcon pozitën e Turqisë si një vend me potencial të lartë për burime natyrore në rajon, me rritjen e kapaciteteve prodhuese dhe me zhvillimin e vazhdueshëm në fushën e teknologjisë së shpimit dhe nxjerrjes së gazit. Ankaraja shpreson të përshpejtojë rrugën drejt pavarësisë energjetike. Në fund të fjalës së tij, Erdogan deklaroi se çdo metër kub gaz që nxjerr nga thellësia e detit të Zi është një hap më afër Turqisë së fuqishme, të pavarur dhe të begat.